Jemi rikthyer në studio. Jemi rikthyer. Mu akoma nuk më besohet. Akoma nuk më besohet që do kemi një nga sportistët legjendar, domethënë padyshim të Shqipërisë, të Turqisë, të Evropës, po dhe të Shtetëve Bashkuara të Amerikës, të bashkuar një karrierë për të pasur zili, për të vendosur. Nuk e di, nëse kemi pasur një basketbollist tillë në këtë nivel, jo. Ky është Ermal Kuqo, është unik, domethënë. Unik është. Ne kemi folur që në shtator, në fakt, me sa duket erdhi koha, erdhi vera, erdhi dhe Ermal Kuqo. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhe në programin tonë. Dashur. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Faleminderit për ftesën. Është kënaqësi të jem pjesë e emisionit tuaj. Tani, unë po ta them që në fillim pjesën tragjike të emisionit, domethënë është pjesa tragjike është kalimi i kohës, se unë kam qenë tifoz edhe me Robert Kuqën. Domethënë më merr mend se si ka shkojnë vitet. Shumë të drejtë. Jemi pak apo jemi çikmë. Domethënë se si shkojnë vitet e tjera të tjera, domethënë ka pas shkuën pallat sporti, domethënë shihni më, ej, bën fjalë për basketbollin të vërtetë, domethënë. Ermal, mirë se erdhe në ABC-n e mëngjesit. Mirë se erdhe i dashur. Tani e besoni ju që është dimër. Mirë se u gjeta, faleminderit. 2.37, e di pse e besoj që është 2.37, se po ta shohësh vetëm një plumb është tavani. Dhe kur punon ventilatori e ke këtu. Dhe të rrëtë uli kokën. Jam shuar, kam gati 20 vjetë që uli kokën ku do kështu që. Kur kam sensorët e rotu kokës, në sahar që kaloj diku, koka gjithë më në porshë kështu që. Kam kohë që nuk i bje tavanit në kokë. Si është jeta e njeriu të shumë gjatë, për shumë kur e zëmë se do vishë për vizit e shpia ime. Edhe, për shembull, të flihet gjumë, do të tesh gjumë, do të thonë, ç'a përmase duhet të ketë shtrati në këtë rast? Jam përmasa të veçanta, është një nga vështirësitë më të mëdha, domethënë gjithmonë jam mësuar që këmbët të varen jashtë krevatit. Kjo është ka pasur disa raste kur isha lojtar me FS Pilsenin që shkonim në disa nga këto hotelet butike për gatitje dhe ata të shkretët në hotel mundoheshën në jetin krevat të gjatë. Mirë po nga që unë qërë gjithë jetin që mua këmbët më varen jashtë, sa do i gjatë ishte krevati, unë shkoja deri në fund ku këmbët më varen, se nuk flia do ndryshë. Kolegë, kur të aftosh, ftoje vetëm se nuk i ke parë djalin. E di, jo, e kam parë dhe qunin. E kam parë në Instagram, e ndjek, kësho videot, jemi tifoza për vërtetin e me kuqe, nuk jemi këshu. Jo, është pak, po e sigur. Me gjitha të, ti ke fillu pa dyshim me lujtë basketbol të unë Tiran, dhe përmë apë jo? Po, 93-shin me Tiran. Po, po. Dhe... Unë kam filluar me pare të rinë të Tiranës ke shkolla Avni Rustemi, me profesor Ben Ali Mehmetin. A i ishte i pari trajner që nuk ishte pjestar i familjes time, se sigurisht me babajnë dhe gjëgjan basketbolist, unë kam lindur brënda basketbolit, por basketbol me ekip, i inkuadruar në një ekip, herë e parë ishte në 1992-shin me pare të rinjë të Tiranës, ku bënim shtërvitje ke shkolla Avni Rustemi. Pastaj, më vonë, një vit e gjysëm, 2 vjet më vonë, në moshën 14 vjeçare, profesor Bujasheu mori në ekip parë Tiranës, dhe që atëherë pastaj, aty fillovi karriera ime e vërtetë. Ka qenë e vështirë në Shqipërinë e viteve 90 të ishe basketbollist stërviteshe, ku gjithë e kishim, për shumë, kur ti stërviteshe, unë shisja Uzo dhe Pazairi. Vështirësi, shiko, do më thënë, jeta është plot në vështirësi, ne ishim, generata imi ishte ajo generata e kalamajve të post-komunizmit, kështu që i përjetuam ndryshimin edhe të politikës, edhe të jetës sociale, në përgjithësie përjetuam si gjithë të tjerët, në më thënë, ishte paka shumë ishte një varfërie të iskajshme, por mund të them këtë që në atë kohë kur unë po luaja basketbol, akoma në basketbolin shqiptar kishte njerëz që kishin vita që merreshin me sportin e basketbolit dhe ishin profesorët vërtet, në më thënë, mund përmend këtu nga profesor Bujarsheu dhe Astrid Greva e më radhë, kishte vërtet nuk kishim kushte, unë bajmënd një vit e gjusëm që isha këtë Tirana, kam bërë shërbime një vit e gjusëm me një palë kputës, që më pas, në më thonë, djali im është 15 vjeç të ashi, njerë në 2 muaj ndryshon kputësët. Dhe kjo është e drejta, kjo është si që duhet tjetë, por në atë kohë me ato vështirësi që kishim në atërë, kishte vështirësit e veta, por kur njeri ju e ndanë mëndjen dhe ka një vizion dhe ka një program në kokë, ka një
i përcakton vetes disa pika për të arritur suksesin, pa ato vështirësi nuk mund të arrish asnjë lloj suksesi. Kështu që un kam i kam përjetuar me shumë kënaqësi dhe me dashuri ndaj sportit të gjitha këto vështirësi që kemi hasur gjithë moshatarët në këtë asaj kohë. Koleg, sa e ke numrin e këmës? Numrin e këmës 43, ndërkohë 21. Që... Po pra, jemi diku ke 52-53 kam përshtyve në Kermali. Jo, se ka numër 52-53? Ama, mos ja futë. Ja, dëgjoj, dëgjoj. Sa e ke numër? 51-34. Jo, 52. Zotë. Jash në kokë. Se, bëra raportin... E, sa e madhe është 52 që më burë? 52 që kaqë? Kaqë kusë. Jo, nuk ka mundësi. Ermali, kure... është personaj mitik i prallave shqiptare, këmbë mali. Po, bravo. është një nga probleme në të mëdhaja kur udhëtojmë me familjen, për arsye se... Zakonisht kur hyp në avion, domethënë ke këto limitet e kilogramit që duhet të kesh në çantë, domethënë. Mua 2-3 palë kputc më kapi një çantë të tërë, kështu që un patjetër duhet të kem një çantë ekstra. Tash edhe djali ka të njëjtën këmbë, gati, pak a shumë, është 2-4, 15 vjeç. 2-4, 15 vjeç. 49. Po, kështu që ne kur i më shoqë domethënë gjithmonë kur bëm çantë të gati, kemi një çantë të madhe ku putim vetëm kupucët e mia dhe djalit. Kështu që, domethënë zonja juaj duhet të ketë duhet të jetë heroin, domethënë vetëm kur shef. Heroina vërtet është. Kur shef për masën e pantallonave blue jeans, nuk besoj se ju kuros ajo, se duhen 3 gra për të ngrohtë. Ja, ai u zbulua pse Ermali paska ikur nga Shqipëria, paska pasur kupuc. Për të larë kupucët në Karvosh, aty ku lan makinat. Po, aty. Jo, ashtu e kanë, edhe dushin e shtëpisë. Ermal, kur ndodhi që ti u zgjate kështu shumë? Do më thënë, është ajo ato sezonet që, për shumëll, mua më ka ndodhur që kam marrë 9 cm për 3 muaj. A më lehet anë mos të regoj gjatë e tua me në turë. Jo 90. E disi duke që apo si Gjugji Borbardës. E më lirë dhe që. Kur ka ndodhur, pra kjo rritja jote eksponenciale? Besoj, rritja parë ndodhi midis moshës 13 dhe 14 vjeç. Besoj që, se në moshën 14 vjeç, kur fillova të luaj me ekipin e Tiranës, isha 1.95. Besoj të ketë qenë domethënë një 10 cm që kam hedhur në atë moshë. Pastaj ajo e fundit ishte në moshën 15 vjeç kur ika në, domethënë kur ika në Turqi në shtator, isha 2.01 dhe ke 2.08 përfundova. Tashi që humbat e flokët jam 2.07. Kam unë një pyetje, tani ti që po merresh, domethënë ti ndjek edhe djalin që stërvitet etj etj, nuk e di merresh me rolin e menaxherit apo jo, por kjo është tjetër histori. Megjithatë ti e kupton shumë mirë se sa vështirë është. Edhe duke qenë në kushtet e djalit tënd, që mund të jetë talent shumë i madh, që të çajë në botën e basketbollit profesionist. Ti si ja ke dalë në vitet 90 pa një agent, pa asgjë, domethënë të dallohesh, domethënë, okay, shtat lartësia mund vlente, por mund vlente edhe për rekord Guinness, ndoshta nuk vlente për basketbollin. Si ja ke dalë ti? Gjatësia ime ishte thjesht, domethënë, koincidenca që mua më ndihmoi, sigurisht, por un kam pasur një mësues shumë të mirë, domethënë që në moshë të vogël, i mat, erdhi nga Pogradeci, pas një lloj ndihmë, pas një lloj përkraje, unë kisha shembullin në shtëpi, domethënë se çdo të thotë punosh, çdo të thotë kur ke synim, kur ke një qëllim në vetvete për të arritur majat e asaj që bën. Unë gjithmonë kam pasur si qëllim kryesor vetvete, asnjëherë s'kam pasur këto qëllime, jo të jem lojtari më i mirë në Evropë apo më i mirë në botë, apo kujt, unë gjithmonë kam qenë këmbë në tokë për sa i përket asaj pune. Por gjithashtu në të njëjtën kohë paralelisht kam qenë edhe shumë i vendosur dhe i vetëdijshëm për mundësitë që kam. Dhe e vetme gjë që më ka ndihmuar kanë qenë shpatullat e mia dhe puna ime. S'kam pasur asë njëherë, i matë erdi për të më parë, drejtë për drejtë për të më parë duke luajtë në moshën 21 veçare, kur luajtë në Split. Atër kisha kohë që isha bërë basketbolist, si të temë. Me gjithë se isha 21 veçë, kisha gjitha dhe vite që luajtë, edhe i matë asë njëherë s'ka marë asë një nga trenjerët e mi për kafe, apo për t'i dhëndo një gotra ki për t'i prishur mënden, apo për t'i thënë që t'më luajtë në qikë më shumë, si që bëjnë shumë e shumë të tjerë. Kështu që
të gjithë kemi marrim rrugtime të ndryshme për të arritur të suksesi që i vëmë vetes si qëllim, por gjëja konstante për çdo sukses të arritur është puna. Unë të kjo besoj dhe është pak më ndryshe, është pak më ndryshe me djalin në këto momente, për që sa i ka një jetë shumë më të thjeshtë, më të lehtë nga ana materiale, si të themi, edhe nga mundësitë që i jepen nga ajo që kisha unë. Mirë po, arsyeja, një nga arsyet kryesore pse ne pranuam të vinim në Amerikë kur ekipi Clippersave, për cilët unë punojmë, kërkuan që të transferohem në Amerikë, është sepse Amerika na jep mundësinë që, domethënë, sidomos fëmijëve që të shkojnë edhe në shkollë, të mbarojnë shkollën, edhe të edukohen, domethënë, të marrin arsimimin, edhe të luajnë sport. Duke parë që djali ishte një larg talentit, mundësitë fizike dhe gjatësia që ka dhe koordinimi i tij, domethënë, mua më shtyn të besoj që ai do ketë një të ardhmen në basketbol. A do jetë kjo ardhmje basketbol profesionist apo jo, këtë do të tregoj koha, domethënë, mirë po, unë si prindër kam për detyrë që ti jap ti mbiri, domethënë, mundësitë më të mira për të zhvilluar, ashtu siç prindërit e mi më dhan mua mundësitë më të mira për të zhvilluar. Në kohën e post viteve 90, sidomos kur ishin përshtatësit më të mëdha të Shqipërisë, unë kam kaluar një fëmijëri shumë të bukur, shumë të lehtë në sajt të punës së familjes time, kështu që u zgjatën një cikë, po për të kthyer pyetjes suaj, puna është gjëja që neve na kanë nxjerrë në dritë si familje. Që të gjithë kuqët që kemi luajtur basketboll nga babai, ke xhexhaj dhe unë, edhe tash i mbir që është 15 vjeç, e shoh te sytë e tij, domethënë, dëshira për të bërë basketbollist, duke, domethënë, që në fillim është vetëm puna. Vetëm puna dhe fjalët që thua, domethënë, janë shumë të mëçura dhe mbi gjitha tregon një modesti të jashtëzakonshme. Po, ka hequr dorë nga sporti në vitin 2016. Çfarë të bëri të mendosh që koha jote ishte deri aty dhe nuk kishte më vend për të luajtur? Dy gjëra, unë që në fillim, domethënë, të karrierës time së basketbollist, kam qenë shumë social me njerëzit. Dhe është një nga mund ta them, këtë e them jo me mendimatësi, lutem mos më keq kuptoni, po e them me krenari që kam një virtyt të tillë që jam shumë i dashur, shumë i afërt me njerëz dhe kam shumë të lehtë të lidhem me njerëz. Flas disa gjuhë dhe kjo më ka ndihmuar gjashtë gjuhë të krijoj këtë marrëdhënie me gjithë shqipen. Po pasaporta sa të tilla ke? Dy për momentin po të shohim tash. Okay. Jam bashkëshorti është kroate, kështu që duhet të jetoj në Kroaci për një kohë të gjatë për të marrë pasaportën kroate, por para 2-3 ditësh morëm edhe green cardat në Amerikë, kështu që pas 5 vjetësh kemi drejt për pasaportën amerikane, kështu që si dihet, për momentin jam shtetas turk dhe shqiptar dhe turk. Mhm. Mm por për të kthyer pyetjes suaj, gjatë gjithë kohës që kam qenë sportist, unë kisha marrëdhënie shumë të mirë me lojtarë nga të gjitha ekipet kundërshtare që luanin. Dhe gjithmonë i kam mbajtur këto marrëdhënie, sepse gjithmonë mendjen time e shikoja si një investim në të ardhmen time, në kuptimin që një ditë të gjithë këta lojtarë do ta lënë sportin dhe njëri do bëhet menaxher, njëri do bëhet trajner, njëri do bëhet ndihmës trajner, mund të bëhet GM i një ekipi, mund të bëhet menaxher lojtarësh, dhe kjo ishte pak si të them e kurdisur nga ana ime në mendjen time që këtu mund të ketë një të ardhmë për mua, se unë basketbolli është gjëja që unë bëj me më shumë dëshirë. Që në moshë të vogël unë gjeta atë që mua më bën të lumtur dhe faktikisht unë s'kam punuar asnjëherë në jetën time. Domethënë, unë këtë e bëj me kënaqësi. Mua tashim paguajnë, më paguani për të luajtur, tashim paguajnë për të shikuar basketbollin. Për mua kjo nuk është punë. Kështu që gjithmonë kam bërë me një dashuri të jashtëzakonshme profesionin e basketbollit. Dhe në moshën 36 vjeçare kur unë vendosa të ndaloj, isha në formë shumë të mirë dhe mund kisha luajtur e la shumë shpejt në fakt. Po pra, se zakonisht basketbollistët luajnë edhe mbi 40, domethënë. Në qofë se nuk kam dëmtime. Unë kam pasur fatin e mirë që të mos kem dëmtime të mdhaj gjatë karrierës time. Luajta 22 vjetë,
me disa operacione të vogla, por asë një gjë që mua më kam bajtur jashtë fushës për një kohë gjatë. Që e lash në moshën 36 vjeçare, sepse fillova të mendoj për të ardhmen time pas basketbollit. Ne sportistët vdesim dy herë, një herë si njerëz, po para saj vdesim profesionist. Imaginoni, unë që në moshën 13 vjeç kam bërë vetëm stërvitje, kam jetuar shumicën e kohës time, kam kaluar në palestër me breke kanatiere, siç e themi. Më falni për shprehjen. Jo, zonë. Kanatiere përdoret lirshëm këtu. Po, pra, po, pra. Pra, domethënë ke marrë një vendim për ta lënë edhe që ka të bëjë dhe me egocentrizmin e personit, domethënë që ta lërë në kulm karrierën, domethënë mos ta lërë karrierën atëherë kur Stephen Curry 36 vjeç është Ermal. Ermal Stephen Curry është 36 vjeç. Edhe s'ka në mentale. Okej, në NBA është ndryshe, sepse këtu kanë kushtet e jashtëzakonshme në krahasim me ato që kishim neve në Euroleague. Por do të them këtë që unë e para desha ta leja sportin unë dhe jo të më linte sporti mua me një tim shumë madh. E dyta, duhet të filloja karrierën time të dytë. Kam pasur fatin, domethënë që kam pasur që kam akoma shok që janë shumë më janë 5, 6, 7 vjet më të mëdhenj se unë moshë dhe e kanë lënë sportin. Dhe paka shumë fillohet të shikoj se që bënë ata kur e lanë sportin. Shumë për tyre e thanë, o, me zi po presë të dalë pension, të mos luaj më, të kemë kohë të shkoj pinë kafe, të takoj me shokët, e kujtë një, dhe pas një kohë, arrin një numër kafe, që nuk mund t'i pish më, edhe ngelesh papun, si i thonë. Në thënë, në shoqërinë e sotme, duhet t'jesh koshien dhe duhet t'jesh gjithmonë në lojë, nuk mund të tërhiqesh. Pavarësisht se që mund të kesh fituar materialisht nga ana financiare, në një moshë 36-37 vjeç nuk mund të jesh gati të shkosh në pension, ja akoma i ri në kulmin e jetës, domethënë duhet të bësh diçka. Unë gjithmonë mua s'm ka pëlqyer asnjëherë përtacizmi, domethënë asnjë, unë gjithmonë kam qenë nga ata që duhet të jem në lëvizje, duhet të bëj. Unë sot e kësaj dite zgjohem mëngjes në 5 e gjysmë, shkoj për vrap, thjesht sepse duhet të bëj sport, duhet të jetoj një jetë të mirë, të jem në formë shumë më të mirë. Për mua gjithmonë kam një lloj filozofie që quhet për mua jeta është një lojë e vazhdueshme pa fund dhe nuk dua t'i vëj një rol definitiv jetës time. Çdo të them me këtë, një njeri kur fillon të hyjë, kur do të hyjë në formë të mirë fizike, fitoria nuk është që hyn në formë, domethënë bërë stërvitje 6 javë, hyre në formë shumë të mirë edhe aty mbaroj. Fitoria është kur ti vazhdimisht gjatë gjithë jetës vazhdon të jesh në formë të mirë. Nuk e di nëse. Jo, jo, shumë qartë. Pse ndohem të ambush më kolegut mos më dëgjon. Jo, unë mirë jam, nuk... Ti vjen formë, pasaj fillon... 21 e kam këmën, kolegë, dëmën tani nuk është se... Tani, pse në Turqi të thrisin edhe me mbjermin Kurtoglu? Kurtoglu. Nuk e disi si Shqiptarë. Sepse... Qalana ullu, Kurtoglu. Kurtoglu. Kur kalova në shtetësin turke, ishte akoma ligji i mbiemrave, domethënë të kohës të Osmanlinëve. Kur bazë profesionit. Domethënë kur kalova në shtetin turk ishte detyruar të ndryshoja mbiemrin sepse mbiemri tim është shkronja Q që nuk është në alfabetin turk. Kështu që më detyruan të kem një mbiemër turk. Unë akoma nuk e kisha vendosur se si, por ishte një nga personat në punësit e zyrës e emigracionit të Turqisë atëherë që ishte një fanatik një këngëtari turk që ka mbiemrin Kurtoglu, edhe i tha, Ermal Kuqo, e unë e vura Kurtoglu, tha, të ngeli aty tash, edhe ngelja Kurtoglu, kështu që kur luaja me këngëtarin turk e ishte detyruar të luaja me pasaportën në turke, kurse në Euroleague gjithmonë kam luajtur me Kuqo, pa, pasaportën shqiptare. Ti sot jeton mes Europës dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, po kryesisht jeton në Shtetet Bashkuara të Amerikës, domethënë. Por tani kjo është pyetje sinqert, nuk ka të bëjë me patriotizmin. Ku ndjehesh në shtëpinë tënde më shumë, në Stamboll apo në Tiranë? Apo në Kroaci? Aty ku kam bashkëshorten, djalin, mamin, babain. Pak për mua super përgjigje. Nuk kanë asnjë lloj, për mua kufin nuk kanë asnjë lloj. Unë dua vendin tim sepse ka lindur aty. Por gjëja më e madhe që kam ka dhuruar basketbolli është mundësia për të shtitur, për të parë kultura të ndryshme, për të njohur njerëz të ndryshëm dhe ajo që neve na serviret si një gjë ndryshe është më shumë ajo që ne na bën të njëjtë. Domethënë kam parë shumë njerëz me të njëjtin mentalitet si imi,
edhe në Beograd, edhe në Zagreb, edhe në Milano, edhe në Paris, por kam parë edhe në Meksik, edhe këtu në Amerikë. Dhe për mua gjithmonë shtëpia është aty ku janë njerëzit që ti do dhe që të duan. Nuk di... Ermale, mbajtëm interviste në nota serioze, në kuptimin e mirë të fjalës, kështu që dhe pyetja ime nuk ka sensi mos jetë serioze. Kur është hera e fundit që i ke gjuajtur me grusht ose me shkelm ndonjërit? Po grusht, grusht, domethënë. Hera e fundit ka qenë me kombëtaren e Shqipërisë në Kosovë, në një ndeshje kundër miqësore kundër Katarit, ku fatkeqësisht ne u lam vetëm atje dhe ndiem vetëm shumë të sulmuar edhe nga lojtarët e Katarit, por edhe të pambrojtur nga ana Federatës së Kosovës apo edhe nga Federata e Shqipërisë, por patmirësisht grushti im nuk goditi njerëj. Aty duhet isha treguar shumë më i qetë, mirë po ishte një gjendje shumë e tensionuar dhe ishim vetëm ne 12 lojtarë, 2-3 njerë dhe askush tjetër, dhe ishim dhe ngelim shumë vetë, shumë vetëm në fakt, edhe është një nga ato situata që njeriu, jo se unë asnjëherë nuk mundohem t'i harroj, sepse gjithmonë unë gjithmonë edhe gabimet edhe gjërat e tjera që kam bërë, gjithmonë i kam veshur në krah, gjithmonë s'kam turp të them domun që kam për gabim. Ajo ishte një moment shumë i vështirë për mua si sportist, sepse absolutisht asnjëherë një sportist që mundohet të jetë shembull, sidomos për fëmijët, arrin në atë pikë të tillë, mirë po adrenalina ishte në maksimum, e ndjen vetëm të sulmuar, munduam të mbrohemi, dhe ishte një moment shumë i pakënaqshëm. Gjithsesi, është një eksperiencë. Dhe vazhdo me pyetjet serioze, sepse do ta mbajmë shumë vende, po kë do veçoje ti si karrierën, si pikën tënde kulmore në karrierën tënde? Si lojtar? Si lojtar, patjetër. Spliti për mua ka një vend shumë veçantë në zemrën time për arsye se unë u rrita duke parë Jugoplastikën fundit viteve 80. Dhe ti ke qenë tifoz si puna jonë me sigurisht me atë kapakun që i vinim televizorit nga mbrapa për të kapur Jugoslavin. Mbaj mend lidheshin Jugoplastika në fakt emrin e parë ka pas Cibona. Jo, Cibona është tjetër, Cibona është tjetër, po. Jugoplastika, pas taj ndryshoj, në dy vitet e para u bë ishte kampion e Euroligës si Jugoplastika, vitin e tretë u ishte top 84. Top 84. Fituan kampionatin 3 vjetë radhës. Kështu që për mua, kur u ktheva nga kolegji në Amerikë, kontrata e parë që firmosa si profesionist jashtë pas Turqisë, ishte në Split. Aty njoha dhe bashkëshorten, kështu që Splitit për mua ka një vend shumë të veçantë në zemrën time. Është një vend shumë i bukur, Kroacia për mua është një nga vendet më të bukura për të jetuar. Unë jam shumë person mesdhetar, domethënë adhuroj Greqinë, Italinë, Turqinë, Spanjën, Kroacinë, domethënë peshkun, detin, kështu që ka shumë nga ana e cilësisë së jetës është shumë ka një vend shumë të rëndësishëm për mua, mirë po edhe si basketbollist aty hodha hapat e para, isha një ekip që nuk patëm shumë sukses, por gjysma ekipit tonë ishte përbërë nga lojtarë që rritën të luajnë në majat më të lartë të Euroligës, në NBA, kështu që kisha fatin të luaj për herë të parë si lojtar i huaj, dhe ku kisha një përgjegjësi të madhe. Vendi i dytë është Stambolli, sigurisht, kam kaluar pjesën më të madhe, pjesën ndërmuese të karrierës time, me Efesin, me Galatasaray, me Darushafakën, kështu që është e vështirë të ndaj ekipet e ndryshme, po Stambolli si Stambolli për mua është një vend shumë rëndësishëm. Megjithatë, në vend të tretë pastaj vjen Valencia, sepse djalim ka lindur në Valencia, kështu që do jemi gjithmonë të lidhur me Spanjën në atë. Domethënë flet përveç anglisht, duhet të flasësh turqisht, spanjisht dhe kroatisht. Anglisht dhe italisht, po pra. Ermal, po pjesa e NBA, domethënë atë ka qenë 2 vjet në Kansas, apo jo? Ke luajtur apo ke domethënë? Jo, e pra. Unë isha në kolegj për 2 vjet, një vit në Kansas, një vit në Oklahoma, dhe kur u ktheva pastaj pas vitit të Kroacisë dhe Slovenisë, erdha në Amerikë për të luajtur në ligën verore, në Summer League. Ku luajta, bëra dhe stërvitje për Houston Rockets në atë kohë. Mirë po, nuk isha gati të bëhesha pjesë e NBA, për arsye se
ju thoni që janë shumë i gjatë, po fatkeqësisht në atë kohë isha shumë i shkurtër për të luajtur në qendër dhe isha, nuk isha aq atletik për të luajtur në pozicionin 4. Pasaj kur pata një ofertë shumë të mirë, pata një ofertë të vërtet nga ana NBA në 2008-ën, ishte një ofertë që më ofronte një kontratë të pa garantuar, kur unë isha në kulmin e karrierës time në Euroleague, isha nga lojtarët më të paguar të kombëtarisë turke, kisha kontratë të garantuar, nusja ishte me barë, nuk e mora dot atë risk të vija në Amerikë edhe të rrezikoja, domethënë, një dëmtim apo nga një herë edhe mendoj që ndoshta bëra gabim, mund të kisha munduar, domethënë, se isha moshë 28 vjeçare, mirë po në atë kohë sa kisha firmosur një kontratë 2 vjeçare me Valencian edhe isha shumë i fokusuar që ti isha pjesë e Valencës, kisha sukses. Nuk kemi asnjë dyshim që ke bërë zgjedhjet më të mira, sepse nganjëherë zgjedhjet familjare janë triumfuese për jetën tënde, për jetën tënde private, domethënë, tjetër punë që mendon të bëjë dhe Euroliga. Tani unë do të bëj një pyetje shumë serioze, koleg, të lutem është ajo pyetja që diskutuam bashkë. Je 2 metra e 7, me sa shoh jeton në një shtëpi goxhat bukur, pra do të jetë një shtëpi e juaja. A keni shkallë në shtëpi? Ka. Po për çfarë duhet? Për çfarë duhet shkallë? Bashkëortja e Ermalit nuk është kaq e gjatë, në fakt dua të bëj pyetjen tipike shqiptare, si jeni njohur ju, mos e ke patur fanse, se këto historitë bukura kështu na bën kurioz. E kundërta. I që ti fanse saj? E kundërta fanses. Jo, bashkëshortja ime është nga ato që i kishte premtuar vetes që nuk do lidhej kur me një sportist ose artist. Mirë po pastaj më takoj mua dhe gjithë shka i ku. Dhe gjedi edhe sportist dhe artist në një paket. Dhe ti e pej që ishe e parë në stus. Nusë në kam të gjatë, në fakt, është 1.82 e gjatë. Në profesion? Ajo në lidhi pak, do më thënë. Kështu që është shumë e zgjuar, shumë e talentuar dhe është shtylla kryesore e familjes tonë. Unë nuk do kisha mundësi të bëja atë punë që bëjnë qoftë nuk do ishte personi që është. Prandaj bashortja, me siguri. Prandaj tha shtylla kupton ka shi. Me siguri, domun. Ermal, do të bëjmë tash pyetje më të vështirë se ajo e grushtit. Po. Name 3. Domethënë tre basketbollistët e tu të gjithë kohërave, domethënë. Që tre. Në gjithë botën, domethënë, historisë, domethënë që këmbanti tre të parët. Mund të futesh dhe babin apo xhaxhain në treshe. Edhe vetën fund dhe ja u mbyll. Ajo është një çikë e vështirë, domethënë, nëse do flasim objektivisht, un jam rritur me basketbollin jugoslav këto tyre kohëve. Kështu që për mua Toni Kukoç, Dražen Petrović, Vlade Divac janë basketbollistë që duke parë ata unë rashin dashurinë me basketbolin, mirë po unë jam aq manjak i basketbolit, sa kam shumë të vështirë që juve të them tre emra, se unë jam një fan i Michael Jordan, i Kobe Bryant, i Magic Johnson, Larry Bird, i këtyre në aktivitet, shiko, ne shofim të alishin ndeshjet e play-offit, dhe më thënë, dhe i këtyre që janë në aktivitet, kë qmonë, kë vlerëson, dhe më thënë, kë kemë për zemër, sepse dhe aty ka disa preferencat ndryshme. Tashi, sigurisht që Luka Doncic është një nga lojtarët më të mirë në NBA në këto momente. E vërtet është po, do më shpëte për personaj, është personaj, shumë interesant. Unë punoj për NBA, ndoshta kjo nuk do të... Tingëllon të mirë, dhe nuk do... Tingëlloj mirë, mua nuk më qenë mënyra se si Luka luan, sepse Luka merë topin, ka gjithkohon, ka topin dorë, bën 200 driblime dhe pas taj gjuën, është lojtarë fantastik. Po unë jam më shumë për lojën e skuadrës, për mua bukuria e basketbolit është kur luan basketbol të shpejt, kur topi qarkullon gjatë gjithë kohës, që mua më pëlqen mënyra se si luan Boston Celtics, për arsye se ata kanë një qarkullim të topit të jashtëzakonshëm. Ata janë si Barcelona e NBA-s. Topi ngelet në duart e një lojtari për shumë pak, domethënë. Dhe për këtë arsye një nga lojtarët e mi të preferuar në NBA është Jrue Holiday, që është organizatori i Boston Celtics, që nuk ka emër siç mund të ketë Luka Doncic apo Nikola Jokic apo Giannis apo, por është një lojtar që gjithmonë, domethënë, kur e ke në ekip e di që do luash për të fituar. A ke një sport të dytë apo ke vetëm basketbol? Por të dytë për të parë apo për të ndjekur, për të ndjekur, për të qenë edhe për të luajtur, pse jo, domethënë.
Më pëlqen, futbolli sigurisht. Un kam luajtur futboll ke shkolla Skënder Çaçi, në sporti im i parë ishte futbolli. Ah, okay. Okay. Fillova me sfush, u ktheva në mbrojtje, pastaj u futa në port, pastaj nga 7 gola ala futbolli i parë. Por aq kohë sa luaj domthon nga klasa e 3 deri në klasën e 8, domthon 8 vjeçare, më dha një ndjesi shumë të mirë futbollit dhe un jam rritur tifoz i Hollandës. Që në 88-ën kur Van Basten me Gullit dhe Rijkaard fituan Europianin, pastaj sigurisht u bëm tifoz të Milanit. Edhe tashim në fund kemi mundësinë. Super. Tashim në fund kemi mundësinë të bëjmë tifo për Shqipërinë, kështu që. Po pra. Tani nga që ke qenë gjithë jetën i gjatë, me siguri të ka ngacmuar. Cila është shpreha që të ka bezdis më tepër që ka pas lidhje me gjatësinë tënde? Domethënë për shembull, një shprehje që më vjen në mendje dhe është a është ftohtë aty ku je ti? Ajo është. Kjo është. Edhe vazhdon akoma. Në rregull. Ermal na ke manitur jo vetëm me sportin tënd, por edhe me mënyrën se si ti komunikon. Po, dhe kishte shumë vite në fakt që nuk të shikonin në ndonjë intervistë të paktën këtu tek neve. Në Shqipëri. Ju faleminderit shumë që më ftuat. Un jam mundojm të jem selektiv, për arsye se besoj se nuk e ndjej veten, domethënë që shumë rehat. Shiko, e ndjen si e ndjen ti. Ermal, nga shqiptarët e Shqipërisë, domethënë ti je number one për sa i përket arritjeve dhe unë nuk po gjej dot të dytin. Ndoshta ti je njëf, dytin, tretin ose ke identifikon. Basketbol, po flet. Basketbol, jo, është i pari, është tjetër njeri, domethënë se apo. Është i dyti. Ermali është i dyti. Ermali është i dyti. Pari është ai, domethënë. Kishim doli nga mendja. Mo nuk më pëlqen të bëj krahasime në kohë ndryshme. Shqipëria ka pasur, domethënë, gjenerata të ndryshme me Gim Fagun, Kushtrim Zaçën, Robert Kuqën, pastaj Gas Çaçi, Tan Kuqë, pastaj në vitet 90, gjenerata të reja, domethënë është vështirë të bëhet një ndarje e tillë. Për mua këto vlerësime kanë vlerë vetëm kur vjen nga njerëz të tjerë. Është vështirë për mua të them që unë jam më i miri, për mua pak rëndësi ka. Nuk po të thua asnjëherë ti jam qendër e vëmendjes në atë punë. Për mua është vetëm konsiderata e tjerëve. Nëse dikush më konsideron të tillë, e falenderoj shumë. Ja kam arritur qëllimit, le të themi. Tani ne do bëjmë një falënderit për konsiderat. Do bëjmë një gigant në të gjitha kuptimet e fjalës. Po. Do bëjmë një intervistë me ty pas 3 vjetësh, e prenotojmë që sot sepse do luaj çunin NBA. Po, edhe patjetër, do të thonë 3 vjet japim ne, hajde 4 maksimumi. Çuni le të jetë, të ketë shëndetin, të ketë mend në kokë, të mbaroj shkollën. Nëse bën sportin, unë do jem aty tifozi më i madh i tij, nëse vendos të bëj diçka tjetër, domethënë unë asnjëherë nuk e kam shtyr, siç nuk më ka shtyr Bert Kuqe mua të bëj basketbollist, edhe unë nuk e shtyr djalin tim të bëhet basketbollist. Nëse vendos të bëhet diçka tjetër, e ka rrugën e hapur. Unë si prind vetëm mundohem ti hap rrugën, do të jap mundësinë që ai të bëhet atë që ai do të bëhet. Kështu që prandaj gjithsesi në atë intervist mund ta bëjmë fare lehtë për 3 vjet. Kur të shkojnë kolegj. Atëherë të falenderojmë shumë, të urojmë gjithë mirat. Faleminderit shumë. Ju falenderoj nga shtëpia. Shumë faleminderit dhe ju uroj suksese të mëtejshme. Shumë faleminderit. Dhe çdo gjë që ke thënë sot ka qenë 3 pikësh. Po. Shumë faleminderit. Tung, miropafshim, gjithë mirat. Gjithë mirat. Ciao. E fantastika. Po 52 koha, por kaq. 52. Domethënë me dy çorape mbush lavatrisë. Sa të madhe duhet ta ketë dorën ai? Diku këtu jemi. Do të thotë kam hall, po bëri ai shqiponjë zër se ka flamuri. Po ta bëj Skënderbej. Kështu, bronkopneumonia që është përballë. E kuptoj. Tani që po jesh ajo, ju keni këmbë hirushi. E më bash tash se janë relativisht gjëra. Pas pak.